Allah. Po sarën. Sarën. Kuku. Çu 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 ne. Alla bla bla bla. Se të çura që ja bani. Kurrë. Se po kret. Pardon. Çka sot e ka kopë. Për tajtë ndon jam jeni dalja dhe vet. A për po çu nuk marr përgjësi. Pushi më ka bë mënyrë të zorë mënyrë poshtë. O zot o zot. No, Allah. Për çoshë me zapatit. Unë du me marë fotografi të tonë, me lënë të krevet. Të që të derë të shumë, të lëmë krejtë. Dhe të lëmë njëre. A më më nga pasë me këtë këtë, a më pëse dojnë me ogëtë të busit. Qa me... E të kisho të bëjshëm, rrana përshë jokë në të mësë një. Kërë më dojnë për që piterës. A këtë të më hongër këtë të bëjshëm. Se dole me jokë në të buzë që që ranë. Këta si janë normal, pasha Allah, këta e sishën. A, ti e Ronaldo, Dominiki. Ti, që dhe këtë Dominiki? Ti e Ronaldo, pasha, zotin po. Kështë e qështë dhe ke? U, hajde mirë në më qëpis, hajde thë në ka në ordojt, në që kërë dërë në më gdujt. E ma bëjtë të të oqelë. O, zotë, zotë. Me qelin e kanë mënu shumë, të e kanë bëllë këti të ty të ngullë. Po përdojmë të përdojmë të shvizuë. Po mirë të avojmë. Mirë e kanë. Po të që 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 më nga përsejmë. O, zotë. Neve nga hopë kontrole. Nësë po dinë asë me kanë një mandë. Nësë di majë. Në vetën e dhe të poshë pasyri e kopa. Në jetën që të pasyri e ndonë këtyne. Këtina Ljongardit, të që këpë Gjerandës. Si të më dhojnë një një danë i zanë, zanë cilët vetjet të afukat, është më mënë menë që të allajtë e që ka përë. Ku përë një? Ku përë mënë të menë? Na i shumë vitëm të allajtë të allajtë. Babë që ishtë ato një konë? Gjallë një konë, ku përë. Se më në rëndë një ka pasë përë problemë. Na e në konë vitëm staleta të dheta. Ku shëmon menat e sëri, ja. U harru e punë. Jepi u. Që sërë të sigurë. Dalja mirë, dhe të sërë. Që u shkallot, që u përkush. Ja, të me shuar njërës këshë këshë. Dhe të zëmë në mashpër në qëpë njërës njërës? Në të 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 Zia o konë, unë si më konë. Marru i dhëmë shtaleta. Zia o konë, vje me baba jam e konë. Unë si më konë, vëllë vitër shtaleta që a moj menë, unë si më konë e dindë në e. Kërë me ljumë këtë në e. Gjallë më gjëtë lapë. Po e ti dhe me më një bo, së vjetë më. Lepë, së së të kanë majtë. Para katë këtë. Kanë rrasë, ka posa s'ka mirat. Para katë këtë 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 Ska posa, ska mira, me bo më najtë pa ngjyra luj. Ja, që edhe i gjizimet bardezit. Bardezit, e të shkojnë edhe... Se vjetë e këtë në nga një zhuk. Ja, ja, vështë që thëmë lovin e përë dhe mutra e më. Vë bo një ko. Para ka tërë të tri vjetë, bërë sun hitë dhe tohe, vështë është... A më tje rrugjo mirë. Rrugjo mirë. Rrugjo të rrugja, më... Ja, rrugjo, rrugjo, qëtash, qëtash... Kur gjëzë ke posa ata... Në matronë e në kam që së me më vlejtë ofër blerë, ose së zinë që më vlejtë më kanë qita dhe krevetet ata. Si që dalë për para për... Ti i bërsh, ti i bërsh. E kom prejnë bjërë... Taj ka dek atë që ka që mësosha për ty, mi këthi mësosha me një mjëm këthi. E kom prejnë bjërë në që të pika. Ama bjërë, ama. Ra ketë falë. Me mujtë, me mujtë mëse po agonë. Ek, ma... Që qështë